Don se e lodhur nga angazhimet ushtarake të 10 vjeçarit të fundit në Afganistan dhe Irak, SBA-ja nuk është indiferente ndaj asaj çka po ndodh në Siri. Në një artikull analitik të medias gjermane Deutsche Welle, ekspertët ndërkombëtar shprehen se në lojë është roli i SBA-s si superfuqi botërore në rajonin e lindjes së mesme. Washingtoni zyrtar, pasi ndeshi vazhdimisht në kundërshtimin e Rusisë për një ndërhyrje ushtarake, gjeti rastin për të reaguar në gusht të këtij viti, kur regjimi i Assad përdori armë kimike ndaj popullsisë civile në kundërshtim me konventa ndërkombëtare. Mirë po marrveshja e shtatorit mes Rusisë dhe SBA-s për shkatrimin e armëve kimike të Assad, që shmangte sulmet e kufizuara mbi Damask, zhgënjeu botën arabe. Shumë analistë të këtij rajoni e cilësojnë këtë marrveshje si një nga mashtrimet më të mëdha diplomatike të kohës tonë, që legjitimon vrasjet dhe terrorin. Megjithatë, sipas analistëve perëndimor, kjo akuzë nuk qëndron, pasi SBA kurseci nuk është e interesuar për zbehjen e rolit të saj në rajon. Sipas tyre, Washingtoni po vepron me atë që cilësohet diplomaci cinike për të ruajtur stabilitetin.